Leo me miqtë e tij vazhdojnë kërkimet për thesarin e murgjve. Një patkuaj i gjetur poshtë një shatërvani është një edhën tjetër. Çfarë do të thotë? Tani ti do të na shpjegosh të gjithëve ne se përse mes më një herë. Çfarë kemi për mëngjes? Jepi Leo, kështu flitet. Kush e di se për çfarë mund të shërbej kjo? Më lërë të shoh një rumë llastice e vogël. Si fillim, unë nuk jam një llastic, e mbi të gjitha unë nuk jam e vogël. Dhe së dyti, nëse ti do diçka, mua duhet ma kërkosh me të lutem. O, zonjusha ëmbël, të lutem, a mundem ta shoh edhe unë atë grusht që ti ke në dorë? Nuk shoh ndonjë veçanti në mënyrën se si ma kërkove. Tani provoje përsëri me më shumë respekt. E ëmbla zonjush, të lutem, a mund ta shoh edhe unë atë grusht që ti ke në duar? Ja, te keke. E shikon që ajo mastice e vogël po ja sos durimin edhe Grigjos? Fol me zë të ulët. Ti e di që Grigjos nuk i pëlqen të rrie gjatë. Do të ta them një herë tjetër përpara një pjate me pastiçe të gatuar me kaktus dhe lule shtrydhe. Është i rënd dhe rezistent. Është e sigurt që mund të thyej edhe një anije me këtë. Ah, sigurisht. Po si nuk të shkoi në mendje më parë Laura? Ai grusht u shërbente murgjve për të rënë dyerve të manastirit. Unë them të shkojmë te dyert e manastirit. Po, ky djalë ka të drejtë. Më prisni. Gotardo nuk mund të ketë kur ide për të zgjidhur një problem, kështu që më mirë po e ndjek. Atëherë, po presim shpjegime nga ty. Ja lash grushtin Laurës pasi ai nuk shërben për asgjë. Tani murgjit duan që misterin ta zgjidhim ne. Dhe kjo do të thotë? Po këtë nuk e di unë, por besoj se pas pak do të kuptojmë gjithçka. Them se duhet të kthehemi te kopshti i perimeve të manastirit. Sa po mi more fjalët nga goja. Leo nuk ma jep kur kënaqësinë për të pranuar që unë kisha një ide para ti. Ja ku arritëm tek dera. Fillojnë të kërkojnë. Për çfarë? Nuk e di se për çfarë, thjesht të kërkojmë. Me siguri që do të gjejmë diçka. Gjeta një kërpudh. Mund të jetë kjo ajo që po kërkojmë? Nuk e di, por nëse gjejmë të tjera, merri që të bëjmë një pilaf të mirë. Nuk besoj se është shumë mirë të shkojmë për balu i varës. Shkojmë nga ana tjetër, forca! Mendon se mjaftojnë këto kërpudha të shishme për një pilaf? Nuk mendoj se mjaftojnë, por nëse i shtojmë edhe këto, do të kemi sa për një ushtri të tërë. Vazhdojmë të kërkojmë, por mos harrojmë arsyen pse kemi ardhur. Shikoni pak atje. Si mund të na ketë shpëtuar kur erdhëm herën e kaluar? Duket sikur kanë dashur të pikturojnë diellin në zgjimin e mëngjesit. Mi more fjalët nga goja. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Kështu është gatuar, por në fund të fundit është simpatik. Kjo pllakë mermeri më bën të mendoj diçka që ka të bëjë me atë grushtin prej hekurit që gjetëm më parë. E po na i thuaj pra? Çdo mëngjes kur unë duhet të shkoj në shkollë, mami i bie derës gjithmonë me dorën e mbledhur grusht. Një dorë e mbledhur që ka formën e një grushti. Pikërisht ashtu, Gjokonda.
Unë mendoj që murgjit mund të kenë pasur të njëjtin sistem apo metodë siç e përdor mami im për të zgjuar gjatë natës dhe të bëjnë lutjet e tyre. Shpresojmë që të mbaroj sa më shpejt kjo histori. Kam uri dhe po më vjen edhe shumë gjum. Po më thua se ka qenë një murg që kalonte me shkop dhe që kishte grushtin e hekurt për të trokitur në qelit e murgjit. Kërisht kështu, vajs. Do me thënë, një murg që punon si orë alarmi. Pikërisht, dhe tani le të shkojmë tek vendi i murgjve. E çfarë më thua për këto? Them se mund të bëjmë një pilaf me kërpudha dhe me mjedër. Mbase, gjithsesi ne do vazhdojmë të kërkojmë. Jam duke menduar diçka. Mamaja ime zgjoi me këngën e gjelit në mëngjes. Por mendojni pak dhe më thoni, po murgu me shkop, kë mund të zgjonte në mes të natës? Sigurisht që jo një gjel, pasi edhe gjelat flen. Një gjel i gdhendur, sigurisht që jo. Gotardo, çfarë mendon për këtë asparag të egër? Këtu paska edhe fruta. Nëse gjejmë edhe vez, mund të bëjmë një omlet. E, pa shikoni pak. Lërëm të shopak. Shikoni pak këtu. Mbase e kuptova. Mbase e kuptova edhe unë. Në pjesën mboshtë të koka e gjelit ka qenë një vazo e mbushur me ujë. E nga na e nxore ti këtë? Sepse e gjeta. Shikoni se unë nuk po kuptoj. Në pjesën mboshtë të koka e gjelit ka qenë një vazo e mbushur me ujë. E nga na e nxore ti këtë? Sepse e gjeta. Shikoni se unë nuk po kuptoj asgjë, shpjegoni më mirë. Përmes kësaj të çare, në fund të vazos këtu uji rrihte pik pik dhe binte pikërisht në gypat e vegjël. Po që mi more fjalët nga goja. Por tani më lër mua të vazhdoj. Uji do të binte te gypat dhe pesha e tij dal ngadalë do të ngrinte kokën e gjelit. Na e trego Lorenzo. Ngadalë, ama shumë ngadalë. Dhe mbi kokën e gjelit ishte vendosur një zile që bënte të mundur zgjimin e të gjithë murgjve kësht. Po, nëse natën do të bindeshi? Murgjit kishin menduar edhe për këtë. Një kapak të bukur për ta mbyllur. Pa prisnim pak, a e dëgjoni edhe ju këtë zhurm? Qeli sikur nuk bën vez. Tilio, hape vezën. Dua të shikoj se çfarë ka brenda. Janë gozhdet e patkojit që përdoren për kuajt. Por në manastir nuk ka pasur kuaj. Gozhdët e patkoj që përdoren për kuajt mund të përdoren edhe për gomerët. Ti mora fjalët nga goja? Jo. Le të shkojmë në stallat e manastirit, shpejt. Arritëm të gjejmë kërpudhat, manaferrat, asparagët, madje edhe vez. Drejt e nanie tani, sepse jam i uri. Me siguri Laura do të jetë shumë krenare për mua. Kush e di se çfarë po kërkojnë, po më mirë ti lëm të kërkojnë, se fundi ata po punojnë për ne. Mbase më mirë është të kujdesem vetë. Bëhu gati të ndërhysh tani, vrasës! Mos u shqetëso fare, i kam ruajtur enkas për ata shishet e mia me aromë të keqe. Gjeta diçka, ej, Ani! Oh, interesante, me të vërtet shumë interesante. Hidheni shpejt atë! Ndaloni!
patkua edhe të kthehemi në anije. Kuzhinier, fut ju punën, sepse jemi të uritur ne. Po çfarë ndodh? Përsëri kjo mace? Diçka më thotë se... Ekipi, mbalojeni, shpejt! Nuk keni përse të shqetësoheni për atë patkua? Zgjidhja është tek gozhdët e patkojt. Kësa heri mi more fjalet nga goja. Po si ka mundësi që një gjeni do t'i thot gjithmon vetë fjalet e fundit?